Festivali i ëmbëlsirave mblodhi edhe këtë vit në Maligj, mijëra banorë të zonës. Këtë radhë, bashkë me prodhimet e sheqerit, ata paraqiten edhe produktet buqësore blektorale. Kulinaria e zonës u përfaqësua nga anvisat të cilat sollën larmishmëri të gatimeve me bazë sheqerin. Qande pas përpunimit krijoheshe melasa, që ishte shrupi i parë që krijohej nga lëngu i panxharit. Pastaj kalonim tek sheqerovina, nga kjo përpunimi aty dilte sheqeri i kuq, ku dilte ky sheqeri i on që është prodhuar në fabrikën e sheqerit në kohën e monizmit. Kryebashkiaku i Maligjit tha se është e rëndësishme gjetja e tregut për fermerët. Rast pas rasti ka patur probleme edhe me tregun në varësi të prodhimit, në varësi të sasisë prodhimit që nxjerr çdo prodhim që ata prodhojnë dhe krijojnë. Ajo çfarë ne duhet krijojmë ne ta është një ndërlidhje midis drejtorisë bashkisë, bashkisë tonë për të bërë dhe një rajonizim, një ndarje të asaj që duhet të mbjellin fakt, që të mos mbjellin të gjithë patatet, mos mbjellin gjithë fasulë, mos mbjellin gjithë dhumbra, por të mbjellin në varësi të prodhimeve që ndodhin. Edicioni 12 i këtij festivali u mbyll në ritmet e muzikës shqiptare dhe asaj greke nga Filharmonia e Korintit, si dhe me vallet tradicionale të grupit artistik Liria.